Agjencia Investigative Ndërkombëtare Stop Krimi, në bashkëpunim me studion ligjore të avokatisë Pranvera Paci, ka zgjeruar shërbimet e saj, duke ofruar konsulencë, përfaqësim dhe asistencë ligjore falas për familjet në nevojë, në kuadër të një nisme vullnetare në mbështetje të qytetarëve. Sipas përfaqësuesve të këtij bashkëpunimi, deri më tani janë organizuar konferenca ndërgjegjësuese dhe është ofruar mbështetje ligjore për gra dhe vajza, si brenda territorit të Shqipërisë, ashtu edhe jashtë vendit. Asistenca ligjore përfshin këshillim dhe përfaqësim pranë institucioneve shtetërore, Policisë së Shtetit, prokurorive dhe gjykatave, duke synuar garantimin e mbrojtjes së të drejtave të qytetarëve. Agjencia Investigative Ndërkombëtare Stop Krimi në bashkëpunim me Studion Ligjore të Avokatisë Pranvera Paci, sjellin pranë jush edhe shërbimin dhe shërbimin e avokatisë së fundmi në lidhje me konsulencat, përfaqësimin, si edhe asistencën ligjore për familjet në nevojë në mënyrë vullnetare. Aktualisht puna deri tani e realizuar nga Agjencia Investigative Ndërkombëtare Stop Krimi në bashkëpunim me studion ligjore janë konferencat, janë asistimet që janë dhënë këtyre zonjave dhe vajzave të reja brenda kufijve të Shqipërisë, por edhe jashtë kufijve të Shqipërisë. Konkretisht ne asistojmë në disa fusha të sistemit të drejtësisë, në konsulencë, përfaqësim dhe përfaqësim pranë institucioneve shtetërore, pranë policisë së shtetit, prokurorive dhe gjykatave. Aktualisht, patjetër përfaqësojmë edhe pjesën e grave të dhunuara të cilat kanë konfliktet familjare në lidhje me divorcet e tyre, për ndarjen e pasurisë bashkëshortore, por edhe për pensionin ushqimor të fëmijëve. Po ashtu, Këshillimi ligjor ofrohet plotësisht falas. Po ashtu, ofrojmë ndjekjen ligjore të autorëve të cilët cenojnë dinjitetin, cenojnë jetën si dhe të drejtat e njeriut. Gjithashtu, ofrohet asistencë dhe përfaqësim për urdhrat normal të mbrojtjes, po ashtu edhe për urdhrat e menjëhershëm të mbrojtjes. Për ndihmë, për asistencë dhe për konsulencë, ofrojmë numrin e zyrës së Agjencisë Investigative Ndërkombëtare Stop Krimi me 068 36 49 503, po ashtu dhe numrin e studios ligjore Pranvera Paci 069 444 14 57. Faleminderit.